Miqtë nderuar, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazh, është kjo magazina e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Do të flasim sot për certifikimin e rezultateve që pritet të ndodhë nesër fiks pas një muaji pas datës së zgjedhjeve. Cilat janë pritjet për qeverinë Kurti, si do të mund të funksionojë ajo bashkë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, por kemi një zhvillim me tri përpara këtyre është dorëheqja e drejtorit të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, zoti Shpend Maxhuni, sepse ka nisur tash eksponent televizit vetëvendosje, bëjnë postime dhe të kërkojnë edhe dorëheqjet e tyre, sepse sipas tyre këtu nis çkapja e shtetit. Do të analizojmë të gjitha këto me politologun, profesorin universitar Zëmbelul Beqaj. Mirë se vjen, profesor. Mirë se vjen. Do ta nis këtë bisedë me këtë zhvillimin e fundit, me dorëheqjen e drejtorit të AKI-s. Dorëheqjen e tij e ka pranuar kryeministri i dorëheqjes, zoti Haradinaj, duke dekoruar atë me medaljen e Skënderbeut, por ajo çfarë më ranë sy është se eksponent televizës vetëvendosje ka nisur me njëherë postime në rrjetet sociale duke thënë se çkapja e shtetit nisi dhe shpresojnë që të tjerë të ndjekin shembullin e Maxhunit. Çfarë thotë kjo për juve? Institucioni i AKI-s duhet të nënkuptohet si pararoj e gjitha veprimeve të cilat kanë mundsuar deshën të pranim apo jo kapjen e shtetit. Pra, ne kemi pas situata të tilla në kuadër këtij institucioni, të cilat na ka bën të dyshojmë se është me të vërtet ajo sita e parë e cila e krijon veçmas aspektin zyrtar në mënyrë të ndershme, të pastër, të sinqert, reale dhe të drejtë. Në çfarë rastesh? Për shembull, rastin që kemi të bëjmë me disa ish drejtues të AKI-s, të cilat ka përfunduar në kabinetin e Thaqit, dhe veçmas, rasti i të ashtu quajturve gilenistëve, tregon se një nga burimet e gjitha veprimeve që kanë quar në drejtim të kapjes së shtetit, gjithsesi ka të bëjë edhe me AKI-n. Dhe pikrisht, ndoshta kjo mund të jetë edhe arsye kryesore që nesër apo pas nesër, besoj se kjo çështje do trajtohet, meqense ka mbet pezull në Komisionin e Parlamentit të Kosovës dhe do të dëshmohet e vërteta e cila është lënë anash për arsye taktike politike dhe besoj se ky është një moment i ri, po krijohen rrethana të reja, të cilat krijojnë edhe mundësi që të bëhet një filtrim adekuat, nga se ne, nëse ju kujtohet, ndoshta juve jo, por shikuesve ndoshta ju kujtohet se kemi pas edhe një kryetar të komisionit verifikues, të cilit i ka dalë fatso dhe diploma e shkollës mesme. E paramendoni tash që ai është dashur të bëj verifikimin e kuadrave të cilat kanë qenë në institucionet të pushtetit të Kosovës. Kur po flasim për rastin e të ashtu quajturve gylenistëve, zotri Maxhuni që sot do dorëheqen nga AKI-ja, në atë kohë ka qenë shefi kryesor i policisë së shtetit. Aspekti operativ i gjitha veprimeve ka shkuar përmes policisë. Aspekti informativ ka shkuar përmes AKI-s. Po transformimi i tij apo transferimi i tij nga pozita e drejtorit të policisë në pozicion të shefit të AKI-s mund të ndërlidhet me një bashkëveprim i cili nëse kurrë tjetër na bën të dyshojmë. Dhe kjo nuk është kurrë që duhet të jetë tragjike për askën, por do të ishte tragjike nëse ne e kalojmë këtë lidhje pa bërë një analizë mirëfillt, duke i marrë parasysh cilat kanë qenë veprimet konkrete të cilat janë bërë në ndërlidhje mes AKI-s dhe policisë, se kjo gjithsesi ka qenë e organizuar në këtë mënyrë, ose nëse nuk ka qenë kështu, ekziston përgjegjësia edhe juridike, edhe shefit të AKI-s, edhe të drejtorit të policisë, nëse ka ndodhur të gjëra ashtu siç ka thënë kryeministri Ramush Haradinaj se s'ka pas kurrë informacion. Edhe përgjegjësia pse ata kanë bërë pa e njoftuar ashtu si duhet mbas ligjit njëri tjetrin. Sipas kësaj logjike, e bie që edhe policia e shtetit është e kapur? Sipas kësaj logjike nuk mund të themi se policia, po themi si tërsi, një kryesor. Tash mirë që u korrigjova se unë mendoj që policia e shtetit e ka një bazament relativisht të shëndosh. Është çështja se si menaxhohet çështja e policisë dhe gjitha segmenteve tjera të institucioneve të Kosovës. Dhe jo rastësisht çështja e çkapjes së shtetit duhet të fillojë pikërisht aty ku krijohet sita e parë e pastrimit kadrovik. Dhe nëse kurrë tjetër, nuk besoj se kjo që ka qenë
e Ramushit që pas ka dekoru me diçka një farë medalje, se nuk shkon njëna me tjetër. Njëna me tjetër nuk shkon, se nëse është dekoruar ai edhe me dhënë dorëheqje, mendoj se kontradiktu in adjecto nuk shkon njëna me tjetrën, por të Ramushi mund të pritet edhe diçka tjetër, por realisht unë mendoj se klima që po krijohet dhe rezultati definitiv që po del të jetë në përputhje me reflektimin e vullnetit politik të shumicës, tregon se gjithsesi duhet të fillojë procesi i çkapjes së shtetit nga të gjitha institucionet, të cilat ka mundësuar kapjen e shtetit dhe krijojnë eventualisht mundësinë për eliminimin e pasojave të tilla. Jemi në atë situatë që potencialisht institucionet dhe njerëz që dyshohet se janë aty duke kapur shtetin, të japin vetë dorëheqje, të shojnë rrugë vetë, dhe të identifikohen si kapës shteti, kjo pak nuk më duket e lehtë. Nuk duket e lehtë, por situata në politik duhet të analizohet gjithmonë dhe vazhdimisht në përputhje me kontekstin e rrethonave. Dhe mos harrojmë, aktualisht, konteksti i rrethonave politike po ndryshon, ta themi ndoshta radikalisht, për arsye se për herë të parë një sistem i cili është ndërtuar së paku 20 vjet, po shkon gradualisht në harres, në histori, dhe rinia po e mund të moshuarën, dhe në këtë kuptim po lind një shans e cila mund të amben një kahje të shëndosh. Kjo nuk do të thotë se do të ndodhë, por shansa ekziston. Dhe çështja se si ka shkuar, nëse po ndëlidhe me rastin vetëm të AKI-s, me ish kryesuesit AKI-s që kanë përfunduar kryesisht në kabinet tash më thashit, për disa bile ka pas akt akuza, tregon se gjatë tërë kohës përzgjedhja e kryesuesve në këto institucione ka qenë së paku diskutabile dhe është momenti kur së paku aty ku është domosdoja dhe nevoja më e madhe që të bëhet një pastrim i çështjeve veçmas kadrovike të realizohet në përputhje me ligjin dhe në përputhje me kontekstin e rrethonave. Sot realisht ne po flasim para auditorit në një situatë kur vullneti politik i shumicës së qytetarëve, pra të sovranit, ka krijuar një atmosferë dhe po krijon një mentalitet tjetër. Po, ju po thoni që njerëz janë njerëzit kryesorë të AKI-s janë akomoduar te zyra president, por edhe te zyra e kryeministrit në detyrë, zotit Haradinaj, është kryeinspektori i fundit i AKI-s, që s'po kujtohet emri për momentin, është këshilltar i jashtëm i kryeministrit në dorëheqje dhe ai ka dhënë shpjegimin se njerëz që kanë punuar në këtë institucion nuk mund të largohen dhe të jenë larg për shkak të asaj çfarë dinë dhe çfarë kanë bërë. Po duhet të ruhen me fjalë të tjera. Po, nëse është ky argumentim, të cilin nuk pas kam dëgjuar e ka ripërsëritur me 10 herë. Nuk e kam dëgjuar të, por kjo vetëm flet se me të vërtet nuk ka qenë rast i izoluar, por ka qenë sistem që është ndërtuar 20 vjet. Prandaj kjo është domosdo. Pra, unë gjithmonë jem deklaruar se nuk mund të bëjnë shpresat mëdha se është kriju një alternativë politike pas zgjedhjeve të fundit. Por gjithsesi, ky ndryshim i vogël besoj se krijon kushtet për një diskontinuitet të veprimeve në rishikimin e pozicioneve të vendeve kyçe në kuadër të pushtetit të Kosovës. Pra, jo vetëm në ekzekutiv, jo vetëm në ligjor, edhe në drejtësi, edhe në prokurori, gjitha gjanat të cilat kanë qenë së paku pjesë e sistemit të ndëlidhur, se çështja e ish pushtetarëve, që kanë qenë me vite të tëra duke përfshirë këtu edhe një pjesë të LDK-s, e cila së paku rreth 15 vjet ka qenë kuadër të këtij sistemi, duhet ta rishikon konceptin se si do të bën koalicionin me vetëvendosjen për faktin se nuk mundet njerëzit të cilët kanë qenë pjesë të atyre institucioneve apo i kanë mbështetur ato institucionet të bën shpresë e diskontinuitetit pas koalicionit të ri. Pra, LDK-ja duhet të shfrytëzojë dhe situatën që në kuadër të kontekstit të ndryshuar të rrethonave të i vendos në sistem njerëzit të ri, potencialet kadrovike kompetente e profesionale, që japin frymë të re në përputhje të krijimit të klimës së shëndosh. Para se të dalim të kjo të bashkëpunimi mes lëvizjes vendosje dhe LDK-s, potencialisht qeveria e ardhshme me Kurtin kryeministër, vetëm që ta përfundojmë këtë argumentin e dorëheqjeve mbas kësaj logjike të njerëzve që dyshohet se e kanë kapur shtetin në pozicionet e tyre. Pra, prisni ju mbas kësaj logjike që të ketë edhe dorëheqje të tjera apo të paktën do duhej që njerëzit të japin dorëheqje që cilësohen se e kanë kapur shtetin?
Ne kemi një shkas i cili po sillet si leitmotiv për rastin e Deharit dhe kemi një gjendje simptomatike për atmosferën që është krijuar. Nga kandi i praktikës e drejtanishme, unë sa di vetëm një ministër ka dhënë dorëheqje i LDK-s kur ka qenë ministri punë, zoti Rexhepi, domethënë. Fatmir Rexhepi, po se nuk e pata haru për rastin e vrasjeve të dy aktivistëve për demonstratat e Shkutit kur kanë qenë atëherë. Pra, realisht nëse në këtë temën e cila është mjaft sensibile dhe ndoshta edhe për shumë kë e pakëndshme, megjithatë ka ndodhur një veprim i cili është në aspektin moral dhe etik për ta vlerësuar. Pra, nëse ka kuptuar, mund kemi analogji këtu. Nuk kemi analogji, po veprimi është, domethënë, moral. Nuk e ka detyruar enda askush pos atmosferës dhe mentalitetit që është krijuar. Domethënë, po në atmosferën e tashme, më falë që bëndë pesë, nëse dikush ja dorëheqje për rastin Dehari, mund të aksesoj veten edhe si të dyshuar për atë çfarë ka ndodhur, sepse e di çfarë. Po mendoni se edhe nuk mund të jetë i dyshuar? Jo, po a mund ta pranoj po natyrisht, po mundet me pranu, por mendoj se kjo është rrethan lehtësuese, nëse kurrë tjetër ekziston një, ta them, prekje ndërgjegjes për një gjështje e cila ka ndodhur para 3 viteve. Unë mendoj se çdo secili prej nesh çështje tjetër që është politika tena pa ndërgjegjshme jo morale. Por besoj se ato vlerësime që i kam dhënë se burimi i krizës në politikë qëndron në krizën e moralit janë të qëndrueshme dhe pikërisht nga dëshmëria e individit që në momentin e caktuar të vlerëson se klima po ndryshon dhe në përputhje me klimën unë duhet të kontribuoj në arritjen e një atmosfere të re e cila është në funksion të krijimit të kushteve të shëndosha është e mirëseardhur. Në këtë kuptim edhe aktin e tij duhet ta vlerësojmë si pozitiv. Kjo nuk e amneston nga përgjegjësia ndoshta penale nesër pas nesër, por gjithsesi edhe nëse ndodh që të vjen në një pozicion të përgjegjësisë penale, duhet ta kemi parasysh edhe aktin moral. Unë mendoj se edhe kjo është rrethan lehtësuese që duhet ta kemi parasysh për çdo rast i cili kontribon në krijimin e atmosferës dhe mentalitetit të shëndosh. Po, pra i po thoni që është krijuar momentumi që njerëz që e ndjejnë veten jo komod për shkaqet siç kanë ardhur në atë pozitë dhe për punën që e kanë bërë, t'i japin dorëheqje ndoshta më lehtë do të jetë për ta. Po çfarë nëse ata do të zëvendësohen me metodën e njëjtë zoti Beçaj? Unë mendoj se gjasat që të zëvendësohen me metodën e re, me metodën e re, janë shumë të vogla. Të mos them kurfare. Për arsye se në krijimin e këtij pushteti roli dominues ka qenë, nëse më lejon vetëm një minutë pak më tepër të analizojmë, i 2 pozicioneve kyçe, pra i alternativës në krye me VV-n, e cila ka premtuar çkapjen e shtetit, por njëkohësisht, shqyrtoni, ky është moment shumë i rëndësishëm, edhe te PDK-ja. Slogani i tyre, motivi kryesor, leitmotivi kryesor ka qenë lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pra, shqyrtoni, ne kemi sot një potencialisht koalicion i cili do të bëhet pushtet, po e kemi dhe PDK-n e cila slogani ka pas, besoj se edhe ata kanë kuptuar momentin se slogani nuk ka qenë rastishëm, se nëse ta pyesim qytetarin e zakonshëm që u reflektu me vullnetin politik të shumicës, si e identifikon, si e stigmatizon PDK-n, e ka personifikuar, e ka identifikuar, e ka stigmatizuar si bartëse të krimit të organizuar dhe korrupsionit. Por, domethënë, kryetari i PDK-s e ka kuptuar se kjo është pika neuralgjike e PDK-s dhe ka dalë në fushat me një kontramas. Pra, nëse kjo është e sinqet, besoj se duhet me qenë sinqet, nëse do me pas perspektivë PDK-ja, atëherë kemi një emërues të përbashkët, pra, edhe mes pozitës, edhe mes opozitës që e keqja t'i kalon të kaluarës dhe të ndërtohet një shoqëri e shëndosh, ku do të vinë parasysh vetëm kvalitetet e meritokracisë, kvalitetit, profesionalitetit dhe aftësisë të menaxhimit të situatave në përputhje me ligjin dhe kushtetutën. Pak më herët thatë që do të flasim tash për pritjet e qeverisë Kurti, çfarë presim ne dhe çfarë presin qytetarët e Kosovës nga qeveria Kurti. E përmendet pak më herët se LDK-ja duhet të jetë e kujdesshme në atë se si do të duhet të veprojë dhe njerëz të rinj të vendosen në pozita të tjera. Por në këtë kapjen e shtetit, në këtë korrupsionin galepan që ka qenë në Kosovë, nuk është LDK-ja është pa faj. Diskursi publik ka qenë se bashkë me PD-n në këtë muhabet, po e quaj kështu, ka qenë edhe LDK-ja, për shkak se ka qenë shumë vjet në pushtet. Si mund të ndodhë kjo tash që të, ose ta them që të largohet nga ajo e dikurshmja dhe të veprojë ndryshe tash? Mbase mund të them edhe
Të japim një përgjigje cila në fakt është në favor të pyetjes tuaj, por e kap edhe një segment të atmosferës që është krijuar aktualisht në raport me disa përpjekje që po i bën pikërisht disa nga ish kuadrat të cilat kanë qenë pjesë e pushteteve apo njerëzit më me ndikim në periudhën kur LDK-ja ka qenë pjesë e koalicioneve në të kaluarën. Pra, është fjala për Isa Mustafën, për Agim Veliun e për Lutfi Azirin. Ju keni pa dhe provokimet të cilat që në drejtim se çështja duhet të merret parasysh edhe në kuptimin e një marrëveshje që ka të bëjë me të ardhmen perspektive së liderit partijak e kështu me radhë. Pra, shiqoni, këto nuk janë veprime të rastishme, këto janë spina të paramenduar mirë për të vështirësuar këtë diskontinuitet. Dhe zoti Aziri është mjeshtri këtyre spinave? Po, nuk po them, ai po tenton me qenë mjeshtri këtyre spinave, por besoj se populli ka hetuar që nuk shkon kështu. Reflektimi i pozitës së tij pikërisht në Gjilanin e tij tregon se populli në Gjilan, banorët e tij, qytetarët e tij kanë kuptuar që kjo nuk shkon më. Dhe çka po do më nxjerr si përgjigje në pyetjen tuaj. Mendoj se nëse insistohet me çdo kusht që të shkohet me mantrën e të kaluarës, me rregullat të cilat i kanë krijuar në të kaluarën dhe se kanë qenë pjesë bashkëpjesëmarrës në ndërtimin e kapjes së shtetit, u mendoj se LDK vetëm sa defaktorizon veten dhe e marginalizon perspektivën e tyre. U mendoj se Isa Mustafa ka qenë një taktizues i mirë në tejkalimin e krizës momentale, por LDK-ja herdo kurdo, ndoshta edhe qysh muajin e ardhshëm, duhet mu ballafaqu me të kaluarën e cila ngarkon të sotmen dhe të ardhmen e saj. Që do thotë se nuk mundën me qenë kreatorë të politikës së re, të çkapjes së shtetit, ata të cilat kanë qenë pjesë të proceseve të ndryshme të centralizimit të kështu me radhë, nëse dëshirojnë që të kenë perspektivë më të mirë se që kanë sot. Apo dalim këtu të ajo që ke thënë qysh në ditën kur është mandatuar zotja Vjosa Osmani nga LDK-ja si kandidate për kryeministre, që ajo nuk do ta ketë, është një lloj arnimi, keni thënë kështu, po ju parafrazoj, dhe ajo nuk mund ta ketë kompetencën e plotë për të vendosur pikërisht për këto që i thatë deri më tash, sepse LDK-ja, ndoshta jo zyrtarisht, por deri më tash e ka përmend mundësinë që në negociata me vetëvendosjen të qartësohet edhe posti i presidentit të shtetit. Shumë bukur, mendoj se reagimi juaj është si duhet dhe me vend. Shiqoni, heshtja e zonjës Vjosa Osmani është shumë diskutabile. Për arsye se Vjosa Osmani nëse kushdo tjetër pat një konzistencë në deklaratat e saj në raport me të kaluarën. Dhe në këtë kuptim, derisa po bëjnë spina të ndryshme, qoftë Agim Veliu ose Lutfi Aziri, se në kuadër të programit dhe marrëveshje duhet të hyjë në kalkulimi se kush do të bëhet president pas një kohë që është domethënë hipotetike dhe është totalisht e pandershme dhe pamërashme, se s'dihet si shkon puna dhe me këta nëse bëhen nesër bashkë lema mbas një viti, 2 viteve, tregon pikërisht që në Vjosa Osmani nuk e ka kuptuar rolin e saj dominues karshi atyre që kanë qenë në pushtet rreth 15 vjet. Ajo duhet me qenë bartëse, lidere e procesive të reja, për arsye se LDK ka shansen që të rikthehet më fuqishëm në skenën politike që është interes i Kosovës edhe i shqiptarëve në përgjithësi. Dhe në këtë kuptim, sa më shumë që hesht Vjosa Osmani në raport edhe me takimet që po bëhen, por në raport me të kaluarën e LDK-s dhe mbron në nhije, u mendoj se e bën gabimin për veten, e bën gabimin për LDK-n. Qase perspektiva e LDK-s që është interes kombëtar dhe shtetëror, duhet me qenë në transformimin e saj gradual kuptimin edhe moshor, edhe profesional, edhe kompetent. Në këtë kuptim, lidere e këtij ndryshimi deshëm na ta pranojmë apo jo, është Vjosa Osmani, e cila për rreth 40.000 vota, nëse kushdo tjetër ka marrë më tepër, domethënë këto. Dhe diskursi është se po të mos ishte Vjosa Osmani kandidate e LDK-s për kryeministër, LDK-ja do të merrte më pak vota se çka marr tash me zonën Osmani si kandidate për kryeministër. Po them më pak, por ndoshta do të ishte në një pozicion edhe shumë të keq që do të ishte pozicioni i dytë. Që i bie shumë më pak. Shumë më pak, domethënë do të merrte. Unë mendoj se kjo është një çështje edhe që ka të bëjë me kontributin e vetëvendosjes, se është një moment interesant për shikuesit, ta themi, besoj se ata kuptojmë se po them këtë. Qasja që ka qenë edhe LDK-s e vetëvendosjes se do të bëjnë, nëse jo para zgjedhjeve, koalicion para zgjedhjeve do të bëjnë
në koalicion pasgjedhor, i ka eliminu dilemat edhe shumica ka dhënë LDK-s për faktin se e kanë prit pak a shumë që koalicioni do të jenë mes VV-s dhe LDK-s. T'ishte për shumë një deklarat tjetër, që si ishte e menqër për shumë që bëjmë koalicion, s'kemi vijat kuqi që ishte trend. U mendoj se do t'ishte numri shumë ma i vogël, pavarësisht se Vjosa ka qenë. Po Vjosa e kanë gjerë LDK-n, por në një mënyrë e kanë gjerë dhe Isa Mustafën nga Balta të cilën e ka krijuar vetë me mënyrën se si ka qeverisë me LDK-n. Po e kemi një gjë tjetër, nëse flasim për paraqitje publike, për këtë anën vizuale. Zoti Kurti dhe zonja Osmani ishin në takime bashkë pas zgjedhjeve, por edhe para zgjedhjeve. Dhe duket sikur ka një simetri në veprimet e tyre, atë çfarë një farë lloj reflektimit për bashkët për qeverinë e ardhshme. Nuk është që këtu po anashkalohet, por brenda LDK-s nuk di se çfarë thënë, nëse mund të anashkalohet. Faza në cilën jemi mund të them se këtë drejtë është një sinergji, por në këtë sinergji nuk e kemi dëgjuar fare zërin e Vjosës Osmanit, veçmas kur është në pyetje për shumë çështja e cila po bëhet si pengesë apo arsye spin për të debatuar çështja e presidentit apo jo. Unë mendoj se Vjosa Osmanit duhet me qenë këtu kategorike dhe me qenë decisive. Nuk mund të flasim për diçka që do të ndodhë. Do të flasim për atë që varet për nesh sot, jo që do të varet pas një viti, 2 viteve. Jo për ta mbyllur derën, në ta menaxhon Isa Osmani përmes Facebookut LDK-n, nëse mendon se është interesi i tij edhe LDK-s, por Vjosa Osmani tash duhet me arsitu para sovranit besimin që e kanë falë. Dhe në këtë kuptim e duhet të dëshmohet si lidere e cila është bace e potencialit për ndryshimin e LDK-s në interes të LDK-s. Po, por këtu kemi një diçka tjetër që besoj vlen të analizohet. Shefi shtabit zgjedhor të zonjës Osmani, që ka qenë mandatar është zoti Aziri. Po, ju vetëm sa po e vërtetoni tezën që po e them unë. Tër filozofia asaj vrejtje që kam thënë atë kohë ka qenë se ajo për dallim nga Albin Kurti, kjo s'do të thotë se Albini duhet me qenë pa një mbikëqyrje dhe kontroll në kuptimin e antarësisë, atëherë bëhet monark edhe ky, po domethënë. Por është lider i pakontestueshëm për arsye se ka aftësi lideriste Albin Kurti. Për dallim nga Albini, domethënë Vjosa ka mbet nën ta themi rrethin e atyre të cilat mund të bëjnë herë do kurdo pengesa për mos me depërtu si lidere e pakontestueshme. Dhe problemi nuk ka me qenë në fazën aktuale se si arrihet marrëveshja rreth programeve dikastere, ndoshta numri do të ketë do një dilenë vogël, por aty arrihet pak a shumë 50-50 sërt më anësi se si. Problemi ka me qenë nesër, kur për shembull do ta shohim, a do ta ketë Vjosa Osmani afër vetes në qeveri dikë që ka qenë përpara apo dikë që duhet më ardh sot edhe nesër. Dhe këtu do ta shohim se apo dominon pra përvoja e atyre që kanë strofullën e isës, apo po dominon nevoja që të bëhet ndryshimi diskontinuiteti në kuadrat e LDK-s që kontribuon në diskontinuitetin e politikës kosovare. Dhe megjithatë nuk e di nëse zyrtarisht, por është raportuar, është thënë që zoti Aziri do të jetë shefi ekipit negociator të LDK-s në bisedimet me vetëvendosjen. Dhe po dua vetëm ta analizoj një çështje. Nëse zoti Mustafa nuk e mori përsipër që ta udhëheq garën për zgjedhjet e kaluara, atëherë në përshkaqjet që i ka thënë shëndetësore gjëra të tjera, sa do të mund të konceptohet shëndetshëm kjo çështje nëse pas një viti e 8 muaj kërkon postën e presidentit vendit. Qysh tash në një marrëveshje me vetëvendosjen? Shumë bukur, mendoj se shumë je korrekt në artikulimin e problemit. Edhe kjo është profesionalisht korrekt dhe po vjen mirë që po ndëgjoj në një institucion ku ka dyshime kuptimin e animit. Si mund të arsyetohet një argument i cili dje ka qenë pengesë, sot mund të me qenë favor edhe për të ardhmen. Shumë bukur, domethënë nuk është një kontradikt e cila nuk mund të shpjegohet dot. Pra, është një krizë e cila ka qenë e pranishme, e cila po dëshiron që të kalohet në mënyrë të pandershme. Për arsye se nëse s'ka mund apo e menaxhon LDK-n sot përmes Facebookut, unë them kështu, si mund të menaxhoj nesër shtetin? Parashtot një pyetje logjike, etike, morale, jetësore, sidoni profesionale. Pra, shiqoni, logjika e autoritarit është që ndoshta edhe ditën e fundit ta presin në karrige. Unë mendoj se kam dhënë një vlerësim diku tjetër, më mirë është që të shkon në mënyrë të ndershme, sesa të vazhdon në mënyrë të pandershme, duke përfshirë edhe këta të cilët i ka rreth vetit. Mos të bëhen pengesa për ndryshimin dhe transformimin kvalitativ të LDK-s. Pse ku e bazoni këtë argument që është aq autoritar?
Argumenti që është autoritar para se gjithash dëshmohet për faktin se si ka ardhur te ndryshimi radikal brenda një periudhe shumë shkurt kur është në pyetje që të qitet në zenit si Feniks Vjosa Osmani, të cilin vetë ka vendosur në pozitën e 80 kur ka qenë lider i listës për përpirimin e deputetëve në mandatin e kaluar. Akuzat ishin shumëta edhe të zonjës Osmani ndaj zotit Mustafa edhe të tjerëve, por u tha që u bë për hir të subjektit që të fitojmë zgjedhjet. Po, për hir të subjektit që të fitojmë zgjedhjet, por këtu ka fituar më shumti aktualisht Isa me ata të cilët kanë qenë dhe janë afër Isës. Realisht, Vjosa nëse është sot në hije dhe gjithë ata që ndoshta edhe me vetdijen e saj aktualisht në hije ose e detyrojnë që të jetë në hije, tregojnë se ku janë motivet e tyre të mirëfillta. Pra, del që Isa pas ka pas nevojë për një instrument që quhet Vjosa Osmani për ta këndjer LDK-n, për arsye se Isa në gjitha zgjedhjet veç ka humb. Dhe Vjosa është ajo që ka këndjell në masën që përdora pak më parë LDK-n dhe cila mundet me qenë bashkë për ndryshimet, por jo me kuadrat të cilat ai po mendon se munden me qenë partner për të shtyrë pozicionin e tij që nesër përfundon në karrikën e presidentit të Kosovës. Ideja është që të marginalizohet Vjosa Osmani, të ngritet fuqia e ndikimit dhe veprimit të Lutfi Azirit, që nesër ta merr postin e LDK-s, pas nesër të shkohet në presidencë nga ana e Isës dhe pak a shumë Vjosa e ka kryer misionin e vet me faktin se ata kanë ardhur në qëllimin të cilin e kanë paraqetuar duke përdorur Vjosën si instrument. Dhe unë mendoj se Vjosa do të bën gabim fatal nëse i nënshtrohet këtij skenari dhe do ta humbë reputacionin personal, por do ta dëmtojë edhe shumë LDK-n se njerëzit po kuptojnë në realitetin e hidhur. Por është lëvizja vetëvendosje e cila duket që nuk po e lëshon nga dora Vjosa Osmanin, për shkak të asaj çfarë ka reflektuar edhe në të kaluarën kuvend, por edhe çfarë fiton në zgjedhje. Nuk është problemi te Vjosa, unë besoj se ajo sinergji që përmendet ju ekziston. Është fjala për shembull, a do të ketë duart e lira që në kabinetin e saj ku do ta ketë 50% do të vendos ajo për bashkëpunëtorët e vet, apo do të vendosin tjerët se kush do të jetë bashkëpunëtori i Vjosa Osmanit. Dhe në një situatë të tillë, është e pamundur që Vjosa Osmani të jetë pra ajo promotore për ndryshimet, për arsye se do të jenë rreth saj njerëz të cilët dëshirojnë konservimin dhe çështja që përmenda në fillim duke nisur nga dorëheqja e drejtorit të AKI-s, tregon që po krijohen pengesat edhe nga LDK-ja për të mos bërë ndryshimi për çkapjen e shtetit në masën cilën e presin qytetarët të cilat kanë votuar për ndryshim. Dhe kur po flasim për këtë nëse zonja Osmani do të ketë duar të lira, në fakt raportimet e fundit është që duar të lira në këtë aspekt do të ketë vetëm zoti Kurti si kryeministër, sepse ai kërkon që përgjegjësitë i japin vetëm atij dhe jo subjekteve veç e veç. Ata që janë ministra, përgjegjësitë i japin kryeministrit e jo kryetarit të partisë. Kjo është në rregull, por nuk është në rregull nëse parimi ndron kur është në pyetje partia. Parimi duhet me qenë parim i cili vlen për gjithë. Në këtë kuptim, nëse ai aktualisht është dhe nuk ka pengesa juridike kushtetuese që të mos jetë edhe kryetar. Jo ka, sepse me statutin e vetëvendosjes ai duhet t'japi drejtë. Statutin e vetëvendosjes është kushtetuese, domethënë me kushtetut më mësohet, por kjo tregon edhe një indikacion i cili flet për nevojën që ai duhet të ketë një rishikim kur është në pyetje koncepti i tij se si do të krijohet parimet edhe me tjerë. Pra në këtë kuptim besoj se Albin Kurti duhet të sillet krejtësisht ndryshe ka si gjithë kryeministrave që kanë qenë deri më sot nëse do me pas perspektivë. Dhe koalicioni i ardhshëm do të bën gabim fatal nëse për një çikës emiton mënyrën e vendimarrjes të ish qeverive në të cilat ka qenë deri dje ndoshta edhe LDK-ja apo dikush tjetër. Pra, ky duhet ta sjellë një shkollë që thuhet tjetër të politikbërjes, duke respektuar reciprokisht interesat e partnerit, por duke aplikuar politikën e mirëfillt që me të vërtet e shtyr, e çon, e motivon, e drejton shtetin në kuptimin e çkapjes rreth gjitha fushave të cilat kanë qenë pengesë dhe kanë krijuar pasoja serioze për konsolidimin e shtetit të Kosovës. A do duhen
cili ndo variant vetëvendosje që të pranonte në tavolinë e diskutimeve të futej për temë ose në marrëveshje dhe çështja e postit presidentit? Unë mendoj se do të ishte gabim fatal për vetëvendosjen dhe do të ishte zhgënim për ata të cilët kanë votuar për vetëvendosjen, për arsye se po hyhet në një skenar i cili është hipotetik dhe një skenar i cili nuk është as etik edhe nuk besoj se mund të ketë edhe aspekte të rezultate politike pozitive as për vetëvendosjen, por as për LDK-n. A ke dëgjuar argumentin e zotit Haziri për këtë? Po nuk më interesojnë argumentet. Argumenti ti ka qenë ky, sepse në qoftë se ne nuk merremi vesh tash, do të na vije në zarf. Nuk është e vërtet ajo, domethënë ajo ka qenë e vërtet në kohën kur ka qenë Lutfi Haziri, domethënë edhe Isa Mustafa. Ku është reforma Isa Mustafës e Bexhet Pacollit edhe Hashim Thaqit për reformën kushtetuese, reformën zgjedhore? Shiqoni, na po do me bën ndryshime apo jo? Apo do Lutfi Haziri me na kthin të kaluarën apo po do me kuptuar se ka situata që vetë ndryshon? E keni parasysh? Është njëri i rëndësishëm, ai po thotë që posti i kryeministit kalon nga zyrat e LDK-s. Ata, shiqat, ishte i rëndësishëm, ai kishte me qenë lider i LDK-s në kuptimin e mbështetjes elektoratit. U pa se ai ka pësuar një fiasko aty ku është kryetari i komunës, edhe si udhëheqës i ekipit i cili ka qenë fushat, ka pësuar një humbje. Do të thënë është një tronditje etike, morale, politike për te. Aq ma pak ka drejtë të flet për këto gjëra të cilat nuk kanë bëjnë me të sotmen. Pra mundohet tash ta konvertoj atë në këtë? Ky është spini që dëshon ta bëj atë, po a duhet të binë në kurthën të cilën ne kemi kaluar 20 vjet? Unë mendoj se pikërisht është një moment i rëndësishëm dhe faleminderit që më përkujtova. Domethënë, këtu duhet të ndahet lumi. Ose dojmë me bë diskontinuitet, se për alternativë nuk kemi pas kushte, për shkak se konteksti rrethanor ka qenë kushtetuta një, sistemi një zgjedhor, partitë politike, programet e njëjta kështu me radhë. Nëse bëhet diskontinuiteti, nuk e përjashtoj mundësinë që pas 2 vite jo flitet për kryetarin, po pas 2 vite flasim për alternativën e mirëfillt që ka konsoliduar dhe fuqizuar shtetin e Kosovës. E jo të flasim se kush do të bëhet kryetar. Mendoj se këto janë çështje me të vërtetë që flasin për logjikën edhe mendsinë atyre të cilat synime kanë vetëm pushtetin dhe asgjë tjetër në këtë synim. Shumë i rëndësishëm e kanë thënë edhe zyrtarët e vetëvendosjes, por edhe të LDK-s, që për të pasur një koalicion të mirë dhe një qeverisje të mirë është besimi i ndërsjellë mes LDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje në këtë rast. Por duke marrë parasysh gjithë këtë që thatë zoti Beqe, a mund të presim një besim? Nuk po themi të plot sepse është vështirë të plot, por një besim sa për të funksionuar siç duhet. Besoj se do të ishte korrekte të jap një përgjigje pak më të përgjithshme, madje vinë në një përgjigje konkrete. Realisht qytetarët e Kosovës kanë pësuar më shumë për shkak të besimit. Pra, sikur ne të mos i kishim besuar qeverive të drejtanishme, nuk kishim marrë në këtë zgjedhje. Është ashtu. Dhe do të ishte gabim tjetër nëse tash brenda natës themi se ekziston një besim i ndërsjellë mes LDK-s dhe VV-s. Sikurse do të ishte një gabim fatal, sikur të themi që nuk do të ketë gatishmëri që të krijohet një besim mes tyre. Pra, këtu ndahet edhe mënyra se si do të bëhet politika në Kosovë, nëse do me bë ndryshimin. Pra, nuk duhet të jemi mjop se besimin do ta krijojmë vetëm për shkak të deklaratave të cilat i kemi thënë. Besimin do ta krijojmë vetëm nëse i kemi veprimet në përputhje me deklaratat që i kemi thënë. Në këtë kuptim unë për shembull personalisht kam vërejtje pikërisht për Albinin, se deklaratat të cilat i ka dhënë deri më sot do të i rishikoj qysh në ditën e parë kur tim karikën e kryeministit. Për arsye se deklaratat për politikbërje do të kenë një domethënie krejtësisht tjetër kashi veprimeve politike vendimarrëse në politikbërje. Dhe kjo pak a shumë është një çështje që ka të bëjë me të gjithë. Por deklaratat që kanë bën me besimin e ndërsjellë duhet të jenë në përputhje me interesat e ndërsjellta të partneritetit. Nëse qysh hapat e para, fjala bie, po marrim një hipotezë e cila mund të ndodhë, ndoshta nuk është e sigurt, por mund të ndodhë që në ekipin e Vjosës ketë më tepër nga ata të cilat kanë qenë në ndikimin apo janë në ndikimin e ISIS sesa në ndikimin e Vjosës, u mendoj se këtu kemi qysh tash një moment të rëndësishëm i cili mund të paraqitet si konflikt. Jo arsye për besim, por arsye shtesë për mos besim. Para mendoni një situatë hipotetike që Lutfi Haziri të bëhet në kabinetin që nuk përjashtohet, apo jo?
domethënë të Albin Kurti. Nuk përjashtohet, po... Po, paramentet, po marrë Goxha vetëm... pamundur. Po, në këto rrethana do të ishte normale me qenë e pamundur. Po paramendojmë se folet për çështjen e besimit. Pra, nuk është mirë të besohet a priori, sikurse që nuk është mirë, ta themi edhe është keq që mos të besohet se pikërisht për shkak besimit ky hyn në koalicion. Mirë, po mos të harrojmë një diçka që e the pak më herët, që në fillim të emisionit, që politika është në këtë gjendje siç është për shkak moralit politik dhe parimeve. Nuk është që kemi pasur të shëndosh as parimet politike as moralin politik, prandaj nuk mund të befasohemi edhe nëse ndodh ajo. Kjo s'do të thotë se duhet të befasohemi, se ne kemi jetuar 20 vjet, por do të ishte befasi nëse ne nuk shohim përpjekjet që mos të ndodhë kjo. Na po flasim në fazën iniciale, shiqoni. Politika i ka, në kuptimin e politik bërjes, 4 faza të rëndësishme. Ne jemi tash në fazën që po flasim gjatë tërë kohës, kryesisht në fazën e identifikimit të problemeve, të relacioneve, të bashkëpunimit, besimit, mosbesimit, premtimeve, deklaratave kështu me radhë. Kjo është faza fillestare. Po shumë bazike. Jo, më fal. Faza fillestare është bazike nëse pasaj rjedh një agjend adekuate e cila përcjell në kuptimin implementues. Pra, ne kemi 100 premtime që i kanë dhënë gjithë. Dhe në fazën kur të krijohet agjenda, dhe tash agjenda ka filluar pak a shumë me sajimin e programit qeverisjes, ne do ta shohim cilat janë ato prioritetet dhe cilat janë mundësitë reale që ato të bëhen, domethënë, pjesë përbërëse të praktikës politike. Dhe pjesa e tretë është ajo që ka të bëjë me evoluimin, do ta shohim më njëherë pas fazës së parë të realizimit të një nga ato premtimet që janë në agjenda prioritare. A do të jetë vettingu, a do të jetë për shembull punësimi, papunësimi kështu me radhë. Dhe faza e fundit do të ishte për shembull çështja e evoluimit që do të ishte pjesë e vlerësimeve të përbashkëta, të cilat mandej konfirmon apo jo elektorati. E qartë, i kemi vetëm edhe 3 minuta kohë dhe dua, nëse ke arritur të përcjellësh intervistat, deklarimet e zotit Kurti, këtë kohë derisa po përgatitet të marrë postën e kryeministrit. Sot ishte N1 në televizionin Beograd dhe si pash reagimet në Serbi. Pikërisht për këtë dua dalë, sepse kishte thënë një deklaratë që Bosnjën nuk mund ta trajtojë sikur Serbinë, kishte dhënë arsyet e tij pse nuk mund ta trajtojë, sepse është pyetur edhe për shkak se nuk mund televizin qytetarët e Kosovës atje, por edhe për taksën. Kishte thënë që do të nisë menjëherë biseda me Bosnjën për liberalizim tregu dhe lëvizje lirë qytetarësh. Në këtë politikën e jashtme, po e zëm, kryeministri sigurisht do të ketë rol dominant, po Vjosa Osmani është përmendur si zonja që do të mund të jetë kryeministre dhe zëvendës kryeministre. Kjo do të mund të ishte ndoshta një diçka që mund të kishte efekte të mira. Gjithsesi është një indikacion shumë pozitive dhe unë mendoj se trajtimi i Kosovës dhe Bosnjës duhet të jetë më i veçantë, kuptimin e afërsisë dhe mirëkuptimit të disa rrethanave, për arsye se e kemi një pengesë e cila quhet Republika Srpska, por jo në dëm të mundësisë që kjo të ndikohet në ndryshimet apo korrigjimin e kufirit. Se kjo mund të ketë efekte mandej pasoja të cilat një çështje e cila ndoshta është e vogël, krijon një moment të ri i cili e ndëlidh edhe arsyen që pak a shumë mënyra se si po zgjidhet problemi me Bosnjën të shkon edhe me Serbinë. Dhe çdo problem që mund të jetë i njëjtë me Serbinë përfundon me çështjen e Republikës Srpskës, deshëm apo s'deshëm të pranojmë. Kështu që duhet të ndahet pak a shumë bazat e entiteteve, ta them kushtimisht, por Bosna duhet të trajtohet ndryshe karshi Serbisë për arsye të shumta, por para së gjithashtu edhe për faktin se në Bosnjë ekziston një konglomerat i subjekteve të cilat janë bashkëpjesëmarrës dhe mbështetës të edhe shtetit të Kosovës, por relacioni i raporte në kuadër të BH-s është i tillë që nuk mund të dalim për të rrethanave të cilat e mëson kushtetuta, por qëndrueshmëria dhe interesimi i tyre politik besoj se ekziston dhe në këtë kuptim trajtimi duhet me qenë më i veçantë në raport me Serbinë. Për politikën e jashtme dhe për gjithë ato çfarë ka premtuar zoti Kurti, do të flasim në një emision tjetër, na përfundoi koha. Faleminderit shumë zoti Beçaj. Ju lutem. Miq të nderuar, kjo është pjesa e parë e magazinës së pasdites për sot. Biseduam me politologun profesorin Belul Beçaj për dorëheqjen e shefit të AKI-s që ndodhi pak minuta më përpara, por edhe pritjet që ka Kosova sipas analizës së zotit Beçaj nga Qeveria Kurti dhe sa do të mund të bëhet koalicioni shpejt, po themi kështu sepse është thënë nga LDK dhe vetë vendosë se pas certifikimit të rezultateve do të formalizohet marrëveshja për bashkëqeverisje. Certifikimi pritet të ndodhë nesër dhe nesër sigurisht do të flasim për këtë temë. Pak marketing e promo, pas pak me ju do të jetë në pjesën e dytë kolegja ime Aida Gashi Osaj. Qëndrojmë ne.